që farë më bërë protestë? Për të pa. Se së është momenti për me bërë të falë dhe së në Shqipërinë? Jo. Se? Që? Për këtë protestë? Për ekonomimë, për... Qa ekonomi? Ekonomia, ekonomia ka kemi tjetë. Ekonomia është që ishe do njeri ju. Sukur ekonomin e banë vetë njeri ju. Nuk ka ban as shteti, as ajtjeti, as ajtjeti. Njeriu e ban ekonomin vetë. Nuk ka ndorë ekonomin, dhe më thënë politika, dita reforme... Politika është për ekonomin e vetë. Në zapravo, me një teme nuk një farë. Se ne votojmë ata për vete, nuk për vete. Jo për... Po jo, po për vete. Si regulli, nuk për temë alitetë. Si regulli, në dalëm, i mështesëm, i asojtë, kur minë përfundimi, ati mi t'ju prejkë interesi, lurë me votën ti me tane, atë shkon të parti tjetër. Në zëtë i shkon votu për qëtë loj partijë, për qëtë loj parlamenti. Nuk duhet duhet ti, t'u prejkë interesin e ngërë katë gjushti. Ja. Kjo është realiteti, kjo është realiteti. Po, sa që potestojnë, që tu, ose në vëndë tjera, jemi të drejtë, që njerëzit të potestojnë? Ore zëtri, për qa i e të presestu? Për qëfarë, sot? Për qëfarë? Dalëm, protestojnë. Pa mo, di i dirë, që ata si të masush të abënsh. E drejtë, e burë. Ata që të asush, por e, protestojnë për interesat e drejtë. Jo për mu, për ti. Po me ata, që bu me ata? Me ka? Me ata? Me ka? Ku shë janë ata? Me ata me që... Që dalin zdo nate dhe kje të balkoni e dhe. Aha, me ata smire më farë. Nuk me e farë. Zero, zero është. Po pëse? Kamaru. Pëse? Pëse? Kuj që e 500 fabrika? A i prishin fabrika? Po aj, po aho. Po pëse? Se kretër shtetike. Pëse i prishin? Po pëse? Gjerësën time, e gjerësën me babëstan, e ta tine e shkatroj. Se ku shkoj? Dhe dhjaj, se zëti shpinës, drejton shpinë. E zëti shpinës janë gjithi nga bishti, e është patrojë vendin totalisht. Jam 75 vjetë. Në mërve, Shqipërinë e di mëjë gjithëta. Lëjnë? Kuksion. Po, vetëm 3 hidrocentralet gjimejtë. Hidrocentralet e kose në betë ullës. Në t'i shkatroje, në t'i shkatroje ato, edhe nuk kemi as drita, as asoj. E në pish nuk dhe t'kish në me kallë. Jo gazë e situatjena. Ndaj, vendin e shkatru qato, si rrimë balkona. Jape për gje poplit. Po këta që janë sot? Sot? Se lutem shumë. Në që me ka sot? Unë e jam. Unë e jam. Pse? Nuk ku mund me hejtë që është në mërë. Në 97 nuk ku mund me hejtë. Bolë të akon njërë që tamë. Lërë në akon njërë që tamë me mu. Në mërë me tamë. Po i bonë? Sot? U bonë. Dalë një qenë pas kuqonit, pas kuqonit, dalë një qenë pas kuqonit, kënaqësi, një atë e ta, ekonomi, në rrë që vetë, dilë puno, kijes, pos puno, nuk ka. Qëto protesa janë kotë, dhe të një, ti e, ka qërë këto janë përli, gjemnanash, lezitarë, të edhe shë maletokë, e gjona, kondërtinë, pasu ku të e? Po papranushë. Papranushë, dhe të një, po. Rritë e nënë në qatëra. Ashe të lumë atje. Ashe pizza. Pa gjushe një atë e ta. Erdhe në parlament. Parlament i ku janë. Unë sëmë shumë parlament me konë mrejnë. Me dëskutu mrejnë. Jo me letë jashtë me bërë. Jo me letë jashtë me bërë budalike. Këtë drejtë. Këtë drejtë. Së shumë panë e jashtë. A patë e rëpë. Shkoj flamur në oka. Kise topi matë matë. I buni flamur parlamentu. Ato ka të në këtë kuj pare janë ndryshë. Nësë janë ndryshë me Beram Recepit. Me pare tonë, me takse të kuj. Ashtu, në esë të dohime, ato të ndryshë është ti. Me ku të ti marrë shatë të lekti? Të këtë në vatër, pa. Unë s'kam të burë. Pa i s'kije, në unë s'kam. Po, ai, ai, qikam. Të përshëndes.